Kryetari i Shoqatës Panamerikane Vatra ka ardhur në Shqipëri, i ftuar nderi në Universitetin Luarasi, ku mbajti dhe fjalën e tij. Ky është çasti teksa bën dhe fotografin. Atëre ju lutem, zini bëndër të të. Ju dha titulli honoris causa. Nëse mund të që vendosë të të titull që jepet personave të cilët kanë dhënë një kontribut të madh. Vazhdon ceremonia, në këto momente është çasti i fotos me të gjithë stafin akademik të Universitetit të Luarasi. Jemi gati? Mund të të shvendosim një pak? Si. Aurora, jo. Elina, Senati i Universitetit Luarasi ka vendosur në mënyrë unanime të nderoj Zotin Elmi Berisha, kryetar i Federatës Panshqiptare Vatra, me titullin doktor honoris causa. Motivacioni i këtij titulli të nderuar është për kontribut të shquar në drejtimin e Federatës Panshqiptare të Amerikës Vatra, për rolin e tij në garantimin e drejtave të shqiptarëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e gjithë botën, për jetësimin e dashurisë për kombinam, si dhe për forcimin e marrëdhënieve të shkëlqyera mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Zoti pranëshëm. Unë vërtet ndihem jo vetëm i privilegjuar, por shumë i emocionuar. Është një titull cili nuk kam menduar që e meritoj. Dhe ju keni gjykuar, unë ju falenderoj nga zemra, edhe si njeri, edhe si një familjar, si shqiptar, si që një ju dhe gjithë neve, por edhe si kryetari Vatrës, edhe si një shqiptar nga Kosova i cili në moshën e rinore ju dash që të kaloj në mërgim, në diaspor, por që zemrën, shpirtin, ndjenjat dhe fuqin time vepruse asë njëherë nuk e ndala për çështjen madhore, çështjet cilët i arritëm si kom, si Shqipëria Demokratike, ashtu dhe Kosova jone pamvarur, prandaj kjo është veç një presje në zhvillimet dhe e jetësime. Neve do të utojmë së bashku me gjithë kombin shqiptar ku do që është, dhe unë me knasin më të madhe do të utoj me Universitetin Luarasi. Ju falim derit. Zoti President, nëse ju kemë dëshironi të thoni diçka, jemi i mirëpritur. Është kënaqësi që me mikun tim tani Zoti Berisha që mori pjesë në Universitetin Luarasi dhe mbajti këtu dhe një bashkëbizetim me juve. E vlerësojmë shumë mendimet që dha dhe bashkëpunimin që do të krijojmë me Universitetin Luarasi. Unë nuk e kam njoh nga afër Zotin Berisha, kisha dëgjuar më përpara se të bësh kryetari i Vatrës, për seriozitetin e tij njëkohësisht dhe rezultatet që ka arritur në Shtetet Bashkuara të Amerikës, që nuk është e lehtë. Kisha dëgjuar që i mbështeste shumë shqiptar dhe i donte, dhe në kohën që u bë kryetari i Vatrës,
aty kuptova që vërtet kanë zgjedhur njeriu në dur, i cili mund të bashkoj gjithë rojet shqiptare, po, pa dallim, dhe të forcojmë sa më shumë harmonin dhe lidhjen e tyre me vendin am, po njëkohësisht dhe shqiptarët me duke qëndruar sa më afër të njerëzve të cilët janë në vende ndryshme që punojnë dhe kanë krijuar familje. Kjo vërtet është një gjë shumë e madhe që shqiptarët të kenë një lidhje me njerëzit e tyre, por njëkohësisht dhe të krijojnë edhe mundësi dhe kontakte qoftë edhe për bashkëpunime pa u futur në aspektet politike, por për të patur një bashkëpunim tepër lidhës midis tyre, por njëkohësisht edhe që është më rëndësishme dhe në zhvillimet e biznesit. Në kohën që u zgjodh kryetari Vatrës, e pash që e mirëpritën dhe ne e kemi pasqyruar në mediat tona në mënyrë më të respektuar sepse vërtet e meritonte. Gjatë kohës që u takuam këtu prerë të parë, krijova një respekt shumë të madh dhe vërtet ndihem shumë i kënaqur që kemi ndarë këtë ditë, po njëkohësisht që vizitoj dhe Universitetin Lorasi. Unë e falenderoj shumë ekipin akademik, bordi tyre, që zgjodhën këtë çmim surprizë sot që ne nuk e prisnim dhe vërtet jam shumë i lumtur dhe e meriton. E falenderoj shumë rektorin e universitetit, zotin Ruka, i cili së bashku me njerëzit e tij që me ekipin që drejton jep këtë titull, ku është titulli i dytë që ne japim si universitet. Do të thënë që titulli jepet njerëzve të cilët vërtet kanë një aftësi që kanë arritur në fushën e tyre, por njëkohësisht kanë edhe një reputacion dhe një lidhje shumë të fortë me njerëzit në të cilët bashkëpunojnë, po dhe institucionin që drejtojnë. Kështu që mendoj që në këtë takim që patëm së bashku, Universiteti Lorasi, siç tha zoti Ruka dhe zoti Berisha, do ketë një bashkëpunim shumë të mirë midis Vatrës. Urime edhe njëherë. Po do i mbaj, se ka vlerë.